Qendra kulturore e fëmijëve Kujtimalia në Shkodër nisi i përgatitjet për kurset që do zhvillohen me fëmijët e shkollave nënvjeçare të këtij viti. Drejtoria e qendrës kulturore Urieta Kelaj thotë se ka një prurje të konsiderueshme të fëmijëve të talentuar që do jenë pjesë e kurseve të artit dhe sporteve. Gjatë këtij viti interesi ka qenë mjaft i madh, duke përfshi, duke falendëruar pra edhe punën tuaj si media që keni bën në promovimin e këtyre kurseve, këtyre vlerave që ofron qendra kulturore e fëmijëve Kujtimalia Shkodër. Interes shumë i madh në tre sektorte që kemi ne, një interes shumë i madh tek gjuhët e huaja, tek arti dhe tek sportet. I kemi parapri duke ditë pra edhe interesin e fëmijëve në aktrim. Kena dhe fatin e madh që këtë vit na është bashku pjesë e stafit ton, është na është bashku edhe mjeshtre e madhe Drane Gjaj, e cila do t'i sjellin një vizion të ri pikrisht kursit të aktrimit. Ne fillojmë me datën 9 të këtij muaji me një herë me aktivitetin e parë, për të vazhduar me datën 21 po ashtu aktiviteti i dytë i rrallës, dhe të gjitha këto janë aktivitete jashtë kalendarit që qendra kulturore e fëmijëve ka në planin e saj vjetor. Njërisi i këtë vit është edhe aktoria humorit Drane Gjaj, mjeshtre e madhe, e cila do të jetë mësuesja kursit të aktorimit dhe humorit për fëmijët në qendrën kulturore në Shkodër. Jam shumë e lumtur që punoj me fëmijë. Unë kam marrë pjesë në teatrin e kukullave edhe e kam pas gjanë më të dashtun bashkëpunimin me fëmijë edhe pritjen e fëmijëve që i bëjnë kukullave ose çfaqeve të kukullave. Pranova këtu me gjithë kënaqësinë më të madhe ftesën që unë të kontriboj në këto fëmijë që të sjell talentet e reja, sepse kshu rriten brez mas brezit, këta talente do të rriten, edhe sot më duket qendra kulturore tamam si një ditë feste. Nuk ka gjë më të bukur. Më pëlqen shumë interesimi që kanë fëmijët edhe prind për mi sjell fëmijët këtu në qendrën kulturore të fëmijëve, sepse këtu fëmijët kanë e gjejnë veten kudo, sepse ka disa kurse ku se i cili fëmijë mund ta gjejë veten në talentin që ai don ose në talentin që ai shfaq. Kështu që besoj se do të jetë një sezon i marr, do të jetë një sezon i mirë, edhe un kam besim që në fushën e aktrimit do të kem fëmijë shumë të mirë e të mrekullueshëm, sepse kam bërë dhe audicion. Qendra kulturore e fëmijëve Kujtimalia në Shkodër ofron 25 kurse në total në fushën e arteve dhe sporteve për të gjithë nxënësit e shkollave nënvjeçare.